Territori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti pa qëndrueshëm, me kthjedhime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Si pas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 22 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin një glindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 13 deri 19 gradë Celsius, Podujevë 12 deri 18 gradë Celsius, Skënderaj 12 deri 19 gradë Celsius, Pej 13 deri 20 gradë Celsius, Prishtinë 13 deri 18 gradë Celsius, Gjakovë 15 deri 22 gradë Celsius, Malishevë 14 deri 18 gradë Celsius, Gjilan 14 deri 19 gradë Celsius, Ferizaj 14 deri 18 gradë Celsius, Kaçanik 13 deri 18 gradë Celsius, Prizren 13 deri 20 gradë Celsius.